got rosé. Тобі мені got rosé. Мені got rosé. Мені got rosé. Ти got rosé. Мені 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 got rosé. Përshëndetje miq nga pasdita ime e një gotë rozë. Si gjithnjë në studion e një gotë rozë, më pëlqen shumë që të promovohet arti dhe artistët. Eventet kulturore në kryeqytet shtohen dhe bashkë me to shtohet edhe dëshira e publikut për të frekuentuar sa më shumë ambiente ku bëhet art. Në teatrin e Metropoli me aktorët Herjo Mustafaraj dhe Era Makoçi vjen Vepra dhe Never Knock nga Armando Bora. Armando, të përshëndesim nëse na ndjek në këto momente. Por, për të folur më shumë rreth kësaj shfaqe, kam në studio dy protagonistët, Erën dhe Herjon. Faleminderit, mirë se erdhët një gotë rozë. Rozi, shqyrshë e bëm sefte, me këmë të mbarë të kam sjellur dhe një rozë. Një rozë, tre rozë, faleminderit shumë, je gjithmonë gentil, Herjon. Shqyrshë e mëftove. Erjon, ti nuk është hera e parë që je në një gotë rozë, ke qënë në një video mesaj surprizë për miken tonë përbashkët Mariana Kondin, të cilën ti do të apërshëndesësh tashmë nga koltuku i një gotë rozë. Do të apërshëndesësh i këtu direkte? Pa tjetër. Me një këngë në qëta apërshëndesësh? Jo, me një këngë se do të flasim për shfaqen tuaj sot. Mariana dhe ty të përshëndesim gjithsesi. Love you, Mariana. Daj të dua! Kaq për Marianën, të duam shumë Marianën. Marianën, të duam shumë. Herjon, çfarë është ky projekt? Dhe si lindi bashkëpunimi juaj? Ishim një ditë të bukur me Mandin, ishte verë, me Armando Borën. Kemi qenë shokë shkollën edhe tre edhe Era dhe Armandi, kemi qenë diku vitet për bashkëta që i bërë. Dhe ishim në Vajzë të Vlorës, në një festival që organizonë Armandi, ku isha quar filmin tim dhe shatë atje për të prezentuar, dhe duke bërë në një ditë vapet të të meshme, ishim futur këmbët në lumë, me qore, që të pëjmë, ne i kanë zënë të shtigjitore, ku të shkojmë, teatri këtu s'na pranojnë, atje s'na fusim, këtu i kanë zënë, këtu i kanë bërë blok të tërë, atje, po që të pëjmë në sala s'ka, qështë të pëjmë në edhe me të kryerim një gjë, e i thash në Armandi, po si kemi ka asë një produksion shqiptar, një dram shqiptar, një komedi shqiptare, në gjutu e më dha. Qa të shofin turistet dhe shkret, vinë shofin koncerte, vinë shofin balet, okej, vinë shofin opera, pa ma, drama nuk vjen njëri të shofin, nuk ka një demse në qa të regojnë në kushen histori tona. Shkojmë të qertësi. Pa ma, dhe uretha, kam unë këtë, ata e më patrokitur, e kam vënë 4-5, ma dje e kam dhe të përkëthyre në anglisht. Po ku i ere të bepshe, i thashun, hajde, i thashun, ta bem, rribin me flokët, ta ti bem njësoj, i thashun dhe ta filloj. Historia e një qifti. Dhe historia e një qifti këshu... Që presin të arrestohen nga policia e shtetit. Pra, është një vepër që fletë për kone e komunizmit, por që është shumë koherente, pasi vetë Era futin do të shkët e sajtë të vogla dhe përktheu, dhe ne nuk të regojmë ko se kur ndodhë kjo vepër. Por kjo qift i mbyllur, pak sa kuptohet, qifti i mbyllur në shpinë e tyre, që presin të arrestohen, nuk e dinë sepse, dhe fillon i bërë një gjyqin një tjetërit. Që që gabime mund kënë bërë që përvinë ta për t'i kapër. Dhe gjithë kjo sjellë një moment, një periudhë kohore, që vërtet është e prekshme dhe dhimshme për gjithë ne shqiptarë, gjithë familje tona. Për ndaj si thua që kemi përgjithsuar, nuk ka të bëjë që ky është një kompozitor apo një dentiste, do më dhënë mund tjetë qatë dhe profesionit, gjithë kemi vujtore të këtë. Dhe këtë që kemi mbajtur të shfaqen, që të kuptojmë ashtu si që e brejt në vujtën gjatë luftës dytë botërore, dhe ne kemi vujtën gjatë komunizmit, pra dhe bota, na kuptoj duke shprehur këtë gjë në anglisht për t'i treguar se kush është shpirti i shqiptarë dhe sa kemi vujtur që t'arrim deri në këtë ditë. Kështu që duhet ta ruajmë këtë liri që kemi. Era, si ishte kjo rigjetja me Erjonin? Si u rigjetët ju të dy?
Tani, rigjetje, nuk do ta quaj rigjetje tamam, sepse në New York shiheshim shpesh. Jemi miq të vjetër, jemi miq të vjetër, njemi që shumë ko përpara. Për miqësinë në shkollë. Por profesionalisht flas. Profesionalisht nuk e di un ti vjen një familje artistësh. Erën e kemi bërë sefte tani te kjo shfaqje, se kishte vitesh juriste, se smeret me këtë punë. Po un ta pyesja, po ti si i dëshkatë që je? Nejse, mandi dhe Erioni ma propozuan këtë gjithë dhe nuk i them do t'jo sfidave, gjërave që si kam bërë do t'kur, me kalimin e moshës kam filluar të bëhem me hapur ndaj çdo gjë të vështirë, e kupton? Kështu që plus pastaj është tema që më tërhoqi, tema më tërhoqi jashtëzakonisht sepse bëhet fjalë për një të kaluar komuniste tonën, me të cilën nuk dia kemi bërë tamam paqen si vend dhe se cilin ka ne individuali si persona. E ke parasysh, sepse nuk e di, unë vetë kam kaluar nga periudha të romanticizimit, të fëmijërisë time socialiste, me shallën e pionerit, me gomat kineze, me këtë. Jo, po kam shkruar një poezi për Xhaxhin Enver, kur vdiqe dhe s'ia tregoja dot askujt. Se nuk e lë erën të qetë. Lëre të qetë të përfundoj. Atë që është duke thënë, për Zotin e kam shkruar dhe nëse. Dhe kur ma propozuan, nuk thash dot jo, ishte me kënaqësinë më të madhe, domethënë, por sfida është aty, vazhdon që të jetë sfidë. Është herë e parë për mua në skenën e një teatri. Ke emocione? Patjetër, patjetër që kam emocione, po ti e ke genetike këtë gjë. Se ka njerëz që kanë studiuar gjithë jetën edhe sikur të ishte genetik. Çalojnë talenti, nuk e di. Era, ti ke studiuar regjisë skenike? Kam studiuar regjisë në Universitetin e Arteve në Tiranë. Pas rënjes së komunizmit, në fillim të viteve 90, emigrove në Shtetet e Bashkuara, ku ke ndjekur studimet në Bachelor of Arts në shkenca politike në Columbia University. Jeton në New York prej gati 3 dekadave, ku punon si avokate dhe rikthesh aktrimit. Gjithë kjo CV, imagjino çfarë jete, e pa parashikueshme domosdoshmë. Çfarë ishte kjo? Zgjedhja jo. Ndodhi me ty. Sa e ke thënë një? Nuk e di, thash që ta provoja, do ngelesh e peng, po të thosha jo. Kjo jo ne kisha aty, po poja... Ka qef diplomacin, më diplomacin, diq për të bërë diplomate. Nuk është të bërë... Ishte kërkesa e Rioni që ti ishe ti? Ishte, besoj që ishte këtë, se ti, si jam shumë e sigur. Shkoj vjetë një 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 shok me profesor Plumin që ju e dini, që ka qenë edhe mik me babajnë të ndjerë. Dhe me thëme, profesor Plumin kemi përnuar gjatë viteve në York shumë spektakle, ma dje dhe ndrimin e shekullit, era ka qënë, era ka qënë bashkë, prezentonim ndrimin e shekullit dhe një kemi moderuar për një spektakle. Por gjithmonë me ndonim që okej, arti, unë vazhdoja ndiqe këtë punë, era ishte shkëpudur, por dëshirën e kishtë të madhe, ku shfaqa filmi në New York vjetë, më thamë Arion, po unë si e kam lënë, si sa shtu si superzirë dhe unë kam qëtë punë, o sa mirë që ti meshme. Shku që kur erdhë kjo material që fole me mandin, i thashmë që jo, kam dikën mandin, do zotit ta kemi këtu, thashe është në New York, i thashe e vajzë. Po kush është? Shku i prezentove erën, do t'i që erën kisha ardhë? Prezentove mandin, mandin e njifja, ja kujtove. E sola si emër në tavë, si i thoshtë, në tavolinë. Ta mandë, tu të ishte ndo një regjizore tjetër, Ola nëse më diqon, tani do thoshe, ja debati. Ja u krijua. Erion, vepra në anglisht do të luatë, dhe pse në anglisht? Vepra do të luatë në anglisht, sepse duham të bëjmë atë ndryshim, thamë që më të jabën spektatorit huaj, një turisti, apo dykujt nga trupi diplomatik, apo do më dhe njerës që vinë këtu për shkëmbim kulture, biznesi, të kënë të shojnë diçka nga kultura jonë teatrale, e shkruajtur. Pasi nuk ka ndodhë kur që një vepër shqiptare të vjetë në anglisht, apo qoftë dhe një gjuhë tjetër, themi që kjo është një risi që ne duham të vazhdojmë, ma dje kemi edhe bukur teatrin e miku ton në New York Producers Club Theater dhe duham të japim shfaqje atje për festat e nëntorit, ku do ftojmë përveç shqiptarve edhe miqtan amerikanët. Amerikanët, kushe përshtati veprën në Anglisht? Ishte përkthyer nga mandi, po era i bërë një përshtati shumë bukur në, sepse ishte përkthyer më tepër për anglishtën e Australisë. Era i bëri një... Vera, më kujtu edhe Vera ka posë. Nuk më shkëput do të nga Vera, e kuptoj.
Ju përshëndesim Vera time e dashur. Vera? Jam me Erionin. Edhe me mua, se njëm dhe unë që të ndë shumë. Pa tjerë, ne kemi patur eksperiencë shumë të mirë me Veran, apo jo, Erion? Sigurisht. Si gjithmonë, Vera është mirë. Vera, do t'jetë eftuar në... Eftova sot, eftova profesor Timon, sigurisht bashkë me Verën, dhe të shohim që ofse kanë koja, me sigurisht që do vinë, gjithmonë më ndjekin me dashuri, me respekt dhe mi thonë gjithë kritikat që kanë. E janë të mrekullueshëm të dy, edhe Timo, edhe Vera. Era, tani që e rifilove për sëri këtë punën e artit, do t'a mbyllësh me kash, apo si? E di që se kam menduar, nuk e kam iden. Më duke se e dashuruar për sëri. Shiko, teatri ka qënë dashuri e parë, po ka qënë, sepse unë jam rritur pra paskene, natyrisht me prindër. Me veprat e që ytat ka vënë në skenë. Po, por edhe pasaj, pra ndaj dhe shkova, për e gjithë kuptohet. Por shkëputja shumë e madhe nuk është se ta heqët, do më në krimi duhet tjetë brënda, por nuk e ti, jeta të sjellë, të sjellë sfidat të çuditshme, kupton, në base duhet bëjnë në një tjetër tani, jo në teatr, në base shkencë. Atë se kam provuar akoma. Do provosh dhe shkencën? Se që apsoj me kulikim në Amerikë, në Shqiptarë, do të provojmë gjitha. Kusht të njohu në jetë, ka përfunduar me shkencë. Shkencë e madhe në më. Po nuk ka si artë. Po është artiste mirë, shumë aktore organike, shplot me emocion. Sigurisht anglishtja i rrjedh, sepse u bë 30 vjetë, mëse 30 vjetë që jeton në Amerikë. E ka gjutë sajën tashmë. E ka gjutë sajën, ma djemë korrigjon dhe mua. Not in, on, at. Si e me anglishtën të Erion? Shkëllqyshme. Si ku marrë arabishtën. Vetëm që mua ma të saron, kur fillon edhe të bëndë, se të bëndë një aksent, ku di unë të cajtë sicilianëve të që jetojnë në New York. E bëndë me kastëm. You'll come back to work tomorrow. Tani të mos në vipër qeshë mua në momenti kërë në duhet kemë angthin më të mathë, e kupton? E po ku të jabim New York, në kërkon dhe gjerë, në më mbebe. Përbese, ku shfaqet? Dje ka qënë premjera, është dhe sot? Ndërko, javën tjetër? Javës tjetër, pra, kemi edhe 2 dit, edhe 3 dit, këtë javë kemi edhe 4 dit javës tjetër. Pra, të jendit prende shtunë djelë. Të jendit prende shtunë të djelë, biletet atë ku mund t'i gjenjë të në shkuset? Ati kemi metropoli, për ju lutëm të dini anglisht ata që vinë, sepse për ndysh është 1 orë 20 minuta, qëva që laka në anglisht veprime ka, për duhet të kuptohet gjuha disi. Tani, këta që dinë gjuhë të tjera nuk vinë dot. Ta marim me mendi. Ja. Nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet që duhet dish gjuhë për par një shfaqe, jo? Nuk është një pjesë. Po ashtu nuk do ishë në bushu të atri popullor me tuaj, ke par një tuaj t'i që shkukte. Dhe ata që shkujnë mështë 2 minutës, api gojnë një. Ka festivale, të cilat ne kemi marrë pjesë. Festivale teatrosh. Festivale teatrosh, të cilat kemi marrë pjesë, kemi luajtur në gjuhën tonë, jemi ndërruar me qëllime, sepse teatri është dhe në qikë ndjeshmëri, e? Unë them njerëzit që do vinë, do me thënë, mund t'jenë edhe student që studiojnë për anglisht, që të shovin se si përshtatet gjuhë shqip në anglisht. Keni dërguar ju lajmërime në për këto shkolla ku ka student? E kemi pasu në plan, nuk e disin që ka bërë se era meret me atë punë. Unë me thënë drejtë jam përqendruar ke roli, kam shumë ngarkesë dhe ndihem shumë emocionuar, sepse duhet të bëj, shiko, vërtet është roli i parë në jetën time, që është diçka midis, më shumë dash dram, kuptohet, por që unë kam inkorporuar bashkë me Mandin dhe komedin në këtë karakter, pra shumë i larmishëm si rol, dhe është sinqerisht roli më i vështirë që kam luajtur në jetën time. Pasi mbaj një pesh të madhe të si shkoi premiera? Dialogut, shkëlqyeshëm fare. Ishte një gjë mrekullueshme, besojmë ta mbajmë në atë nivel. Po, edhe gjithmonë duke pasuruar një çik me detaje, me gjëra që të... Sigurisht se ne themi që shfaqja e 3 e 4 është gjithmonë më e mira, Erion. Që unë do vi nga e 4 ta t'ju shoh. Nga e 4 ta t'ju shoh. Era, përveç se jemi ndihemi mirë, domethënë, atë kemi një marrëdhënie, dukemi sigur jemi çift. Kimia. Të është më vogël, po unë jam më i madh gjë. Kimia ka shumë vërtet dhe ta theksojmë këtë pjesë. Kimia ka shumë rëndësi. Era, përveç se do ta shfaqin në Shqipëri, në cilat vende të botës dhe të Europës do shfaqet? Es tani hapë fest. Po në New York e sigurt një herë sepse atje shtëpia jon për ca ditë ka përqen Producers Club, i cili është një teatr i konsideruar si off Broadway, megjithëse është tamam në Broadway. Dhe do jemi në New York pa tjetër, kemi një ftesë për në Washington DC,
Dhe pastaj po shpresojmë, domethënë, për festivalin e Avignonit në Francë. Dhe kudo tjetër besoj kuçë na hapë rrugët sepse pjesa logjistike e gjës është pjesa më e vështirë për njerëz që do duhet në këtë moment fokusohen në rol edhe në sjelljen e ides të paktën të autorit edhe të regjisë që ai ashtu siç e ka konceptuar edhe neve të figurave që ne përfaqësojmë në mënyrën se si janë konceptuar ato. Kështu që kjo është fatkeqësia, domethënë nganjëherë më duket për shembull në Amerikë do zgjidheshe shumë thjesht duke pasur një person të marketingut dhe një person të PR-it, të public relate marrëdhënieve publike që do duhet merreshit me këtë gjë. Këtu do duhet besoj që ta bëjmë edhe vetë, po me forca zonë, të misi. Të shohim, e kuptom, po ideja është, ambicia gjithmonë është... E di, Erion, dhe ti gjithë, në gjithë të vite ke luftuar shumë për të bërë artë, dhe ke qënë i vetëm, por unë doja të thoja, mbështetja ke gjetur diku, Erion, në gjithë këto vite, gjithmonë që ti e rikëthyër. Nuk mund të them, nuk bëhet dot asnjë gjë vetë, ti e dietë, nuk bëhet dot. Duhet lësh gjurmë dhe shpreso që në ato gjurmë që lëti, e kuptom, dikush t'i shofi dhe t'i qoj më tuti duke ndimuar sa do pak, apo sa do shumë, dhe unë them që kur ke guximin, kur ke një vendosmëri, ke një piksynim, diçka arrin. Mbase nuk është 100% ajo që mendon, mbase nuk është në atë moment që do ndodhi që thua ti, por dikur do ndodhi më vonë. Unë kam lëvruar këtë rol e ka brillant. Brillant. I kam lëvruar të fushat e artit, nuk hezitoj të bëj çdo provë. O Erion, se dëgjojmë kështu masivisht të shkojnë njerëzit në Amerikë, aktor ose jo aktor, këngëtar, artist, fushave të ndryshme dhe i qenë këto barierat e mëdha. Dhe ndërkohë dëgjojmë dhe histori të aktorve, artistëve të mëdhenj që janë bërë dhe thotë e kam filluar nga hiç, kam qenë një kamarier, bëra një audicion dhe ja ku jam sot. Tani, është kaq e thjeshtë apo kaq e vështirë të çarë në kinematografinë ose edhe në teatr në Amerikë? Ti ke shumë vite atje. Më gjithë dhera, po se shof që është gati, ka në grikë. Një përgjë që do doja të thosha. Oshë i pytje drejtë për drejtë, faktikisht dhe për Erionin, se unë e di që është i talentuar shumë. Është, duhet i është në vëndin e dur, në kohën e dur. Ah, këj vëndi dur dhe kohë dur. Dhe është një problem, është një... është problemi të gjithëve neve. Kjo vëndi dur, kohë dur, një qikë është... Oke. Se i bjeta të këdhjesht dhe të ngrysësht atje, Erion. Unë kam shku në Amerikë në 1996, kam qënë në Los Angeles, në Hollywood. Pra në basi kisha bërë disa produksione në Boston, në the gjëma tje era, ka ardhë në 97, ka parë një produksion një shfaqe timen, që ishtë 2500 veta theater, amphitheater, Ford amphitheater më në madhi, kur mere pjesë një pjesë të Shakespeare dhe bërë si musical. Pra, kjo rukëtim, në vëndin e dur, në kone e dur, 27 vjeqë, dhe punët që kam bërë, kam qënë nga të pare që kam marë se kartë të artistit që të usnjive, po duhet t'jesh në juniorin e artistëve që t'luash në filmat që t'luash, Screen Actors Guild. Pa, futër atë nukën. Më dhe kam qenë nga të partë, unë dhe Timo, kemi qenë të partë që e kemi marë, pas edhe jetonim. Profesor Timo Flogo, flasim këtu, pa. Profesor Timo Flogo. Dhe kam marë pjesë në përfilma, produksionin. Ku e kam parë unë që qëndronë problemi? Nuk është problemi ke njeriu që bën rukëtimin e ti. Problemi është ke mbështetja, do me thënë, në qofë se ne nuk kemi një shtetë që blenë filma hollywoodian, do me dhe në atë kohë, nuk blendin e vetëm vidhim, edhe që fashim filma për të vizë. Dhe ata nuk ishin Timo, si kanë heshu një film shumë të mirë, vetëm kur e panë që ishte shqiptar, ja o që në rolin, se adhanë me gjithse e lutën që të rinte, dhe kur e panë që ishte shqiptar dhe në falin e shesim masi film të kjo. Ju s'blini kur filma, nuk të marrin do të mirë. Dhe me faj, nuk është tek artistët të cilët duan të ecin atje. Është do një mbështetje institucionale, shtetërore, që ne të qajmë zërë jonë të dëgjohet. Për këta arsye, edhe unë, do me dhe insistova, dhe të kemi një vepër shqiptare të përkthyer në anglisht, ti të regojmë botës se kush është shpirti jonë, që ne mund t'i themi këto gjërë, nuk kemi me mecë, nuk kemi e që del me rovolin. E kam shumë kollaj që shkojnë në Hollywood sot, të gjej një punë, pjatalarës, ku di unë mund bëjë shumë punë, se kam mësu shumë zanate, që agurdim piano, të mësoj, nuk e di vegla, po edhe të bëj një film, nuk e di, të bëj dy digjerime në muaj, edhe të marrë nga 2500 dolar në ditë, bëj 5000 dolar, vetëm, e kuptonë, duke shkuar duke vrarë në njërin. Por nuk është ajo që duhet bëjë, në shkjo që duhet bëjë. E kuptonë, në zanatin tim... Edhe më pëlqen se nuk e ndaluar kur,
Edhe i është gënjur shumë herë dhe sot je këtu. Faleminderit që e shef, shumë nuk e dije që ishe parë në Rozi Rosh. Sigurisht, sepse të kam jetuar, ne kemi qenë në një spektakël shumë të mirë të dy, ndërkohë unë të kam jetuar, e di dëshirën tënde për teatrin, e di të filmit, e di se sa me pasion i merri edhe ato filmat e shkurtër kur ne bënim një spektakël të dy, kështu që unë them bravo të qoftë që nuk e tërhequr, se ka njerëz që janë lënduar shumë pak se ti dhe janë tërhequr. Bëhem gati gjithmonë të tërhiqem, them se këtu të quhen për budalla. Ka ardhur çfarë do ti këtu me pasaportën amerikane, jella këtu do të jetë loser, humbs var. Vjen. Po tani si do e mposhtë shtë, vetëm e punë, nuk e që të bësh, vetëm e punë, vetëm të regosh vetëm me shpresën që në base në këtë shfaqe, në base në një film, dikush do të shofi një sy që të të shtymë tutje, sepse nuk bëjmë gjërat vetëm. Qartë. Do të kemi një forcë, pa sa më të fort jemi në të bëjmë bashkë, aq më tepër do të qajmë, do të regojmë misër bolë, do të regojmë vrasës e drogaxhinje dhe... Ku e di unë shitës mali, ku e di unë se çfarë, se jemi vetëm ata. Luma ta që të njohën jetë Erion, edhe ta kuptuan shpirtin tënde artistik. Era, besoj, nuk do t'jetë bashkëpunimi i fundit me Erionin, sepse Erioni ka një që po të bëri mik, të ka mik në shtëpi, po të ka mik dhe në profesion. Kjo është, kjo është pak e sigurt. Gjithë jetën, lidhje familjare, e lashtë. Keni lëndi qka hapur, ë? Keni diskutuar për diçka? Në një projekt? Kemi një projekt tjetër, po... E mbajmë kështu sepse babi me Nart Bombën po përgatisi një film. A, sa mirë! Po, kështu që i kishim mërmë na panë, na ashtu, na kështu që jemi në diskutimi që mund marim pjesë e kjo film. Dhe me shumë dëshirë do marim, sepse do jetë një film që do prezentoj shumë bukur Shqipërinë edhe i... Do marim pjesë në festival, besoj. Do të gjirojnë diçka, do të gjirojnë një film, nuk e themi, e kanë si projekt, Nart Bomba e po e prezentojnë. Besoj që të jemi pjesë e këti filmi, si në aktrim, po them, base edhe më tej, po, në aktrim, po, besoj. Era, më duke sigur... Era, e ke vendosur, por, thjesht... Se babi se falë. Po, përkëdhelë është pak. Po, hezitoj, po, përkëdhelëm. Thjesht, po, hezitoj që të flasë për gjvjen më mbrapa, sa si herë si djetë. Fokusim në këtë moment është kjo të jetë një... përfajsim dinjitozi imi për më tepër, sepse ndje vetën të privilegjuar që ma besuan mua, që të dy që të jenë pjesë e skuadrës. Të nderon kjo që the. Po pa tjetër, ndje vetën të privilegjuar. Nuk dim se si do pritet, le të shofim, se si do pritet, por eksperiencë shumë e bukur të jesh me miqët e tu, miqët e vjetër, e kupton me njerës që i kupton, me njerës që mund të jetë shlirë të fare. Uroj që të keni një rukëtim të gjatë me këtë vepër të dy bashkë. Duhet të themi diçka edhe për Mandin, duhet sepse ta një të tamë rukëtim. Pa tjetër, për para se ta mbyllim po. Po, rukëtimi është i të treve, pasi Mandi më ka surprizuar mua, besoj dhe erën, me profesionalizmin e ti, mençurinë e ti, mënyrë se si ai, me gjithë se i njef storin shumë mirë, mundohet të jepet dhe të ndryshoj komplet duke e përshtatur me ne që jemi aktorët të tjerë, aktorët, sepse atë e dim që i kanë përnë aktorë shumë mirë shqiptarë, Trebicka, me Rozin, pra aktorë klasi që kanë vërë një gjurmë në këtë shfaqe. Por kjo prurë ajon do të sjeli diçka të re, do më dhenë... Një frym tjetër. Një frym tjetër që do më dhenë e këthenë... Edhe këtë mandi ka... E ka sjellë mandi ma afër jush. Këtë mandi ka përshtatur, përshtatja tim ka bitur, këmgullja ti, mënyra ti, se si punon. E falenderoj mandi shumë, sepse gjithmonë mundohet që të kapi më të mirë, nuk të lë të bësh as gabimin më të vogër. E kupton për të mirën e të gjithës. Po sigurisht, ajo është reakcion zinxhir. Një halk kap tjetrën. Do t'i ftojmë edhe një herë televizionistët era, të cilët duhet të vinë të ndjekin, ta ndjekin këtë shfaqe, do ta bësh të kërkes. Hajde edhe na ndiqni në teatrin Metropol. Gjatë kësaj fundjave dhe javës tjetër nga Entja deri në të dielën. Të gjithë ju që dini anglisht, po dhe ata që nuk dini, do doja të shtoja këtë, që shfaqja është shumë e bazuar në mjeshtrinë e aktorit, në konceptin regjizorial, dhe gjua nuk ka përqen barierë, edhe për ata që le të themi kanë anglisht e Facebooku, se e shofë që një pjesë e madhe. Si të gjithë? Nga mediat sociale, kuptohet, nuk ka përqen barierë, për arsye se ne shpresojmë shumë që të përcjellim
angstin e personajëve, absurditetin dhe komicitetin njëkësisht të situatës të cilën ata gjenden. Unë mendoj që duhet të vinë të gjithë ta ndjekin dhe ata që nuk e flasin, që nuk janë anglisht folës, sepse teatri është dhe gjuhë e trupit, kështu që do t'i merrni. Do t'i merrni kënaqësi, patjetër që kam ndjekësa. Oh, so please, ladies and gentlemen, come and follow us to this new production that we're doing. It's an Albanian drama in English. We're gonna shine us together. We're gonna show some Albanian culture in English. So please come and follow us and watch this show for the first time in the history of Albania. Ajde, reklam. In the theater, Metropol Theater, will be there, you know, doing this theater production for you. They never knock. Dhe unë do këtë e do them, bon pomeriggio, fratelit Italia e sorelet Italia. Ishte një kënaqësi që u kisha sot në një gotë roze, jeni të mrekullueshëm, një dolli për suksesin tuaj. Era, ku e ke, kaloja erës të lutem, nuk më kanë sjell gotë për erën. Ska asnjë problem. Po, Erioni e piu pak më parë. Jemi për çfaqe në këtë moment, kështu që sa më pak. Era, turoj një rrugtim të gjatë. Faleminderit e dashur. Në këtë fushën për mikpritjen këtu. E vështirë dhe shumë të bukur të teatrit. Arion, të presë në studio për sëri, në projektin e radhës. Gëzuar, gëzuar, i do të një për jetën. Ne do të shkëputemi në pak publicitet, rikëthejmë pas pak në i pjesë të dytë në një gotë roze.